Humbje madhe për median, ndërron jetë para kohe kameramani I njohur shqiptar. Një aksident tragjik mbrëmjen e djeshme ka ndëruar jetë në moshën 45 vjeçare Gerthi Hoxha, një prej operatorëve më kurajoz të emisionit investigativ Stop. Lajmin e hidhur e ka ndarë në rrjetet sociale bashkëshortja e tij, e cila me zemër të thyer ka ndarë lajmin e trisht për largimin nga jeta të parakoshëm të Gerthi Hoxhës. Më hidhërove shpirtin, më ke këputur zemrën, s'mund ta besoj që më le vetëm mua dhe gocat është e padrejt. Me hidhërim të thellë lajmëroj miqtë të afërmit që Gerthi ka ndëruar jetë, ka shkruar ajo në rrjetet sociale. Baba I dy fëmijëve Gerthi Hoxha punoi prej më shumë se 20 vjetësh në media si Top Channel dhe TV Clan. Ai ishte mjeshtër I kamerës, I talentuar dhe I përkushtuar ndaj punës së tij. Hoxha ka punuar si kameraman në emisionin Fix Fare në Top Channel dhe në emisionin Stop në TV Clan.